Mediatas! Bandel! Am! Zoti Kryeministër i Republikës Shqipërisë, efektivët forcave të armatosura me rastin e 16 vjetorit të antarësimit NATO ndodhen të rrethuara. Zëvendës shefi i shtabit përgjithshëm, General Brigade Kurti. Kushtar në oficer dhe oficer me rastin e 16 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në NATO, ju përshëndes. Mediatas! Të ndër pajisjet që aktualisht regimenti i operacioneve speciale është në përdorim, në temi që më modernat NATO faktikisht, duke përfshirë armatimin e rëndë, që përdor grupi special si mitralos, sniper, armatimi jon personal, armë vogël, armë e gjatë, radiot e komunikimit që përdor grupi në gjitha llojet e operacioneve speciale. Këtu kemi pajisjet e shëndetësisë, që i duhet një grupi ku merr pjesë në detyrat e caktuara, pajisjet alpinizmit, pajisjet xhaniera për shpërthime të ndryshme. Gjithashtu kemi dhe setin e pajisjeve të zhytjes, qark të mbyllur, që përdoren vetëm për operacione specifike. Gjithashtu regjimenti i operacioneve speciale është shtuar edhe motorskafet që kanë një kapacitet 9.5 metrë, 7.5 metrë dhe 4.5 metrë. Mund t'i përdoren në çdo lloj operacioni. Faleminderit. Ministri i Policisë së Shqipërisë në stacionin e batalionit komando, do i prezantojmë armatimin edhe pajisjet që përdor operatori komando në operacionet luftarake dhe ato stërvitore.
kemi armatimin mortarit 81 mm dhe 60 mm, kemi pajisjet të komunikimit, pistoletat, armatimin i cili është nga më modernët që po vjen në batalionin komando dhe i shërben operatori komando për të kryer çdo lloj operacioni. Snajperi që ka ardhur tani i fundit është nga më të mirët dhe pajisjet e tjera që shërbejnë për hapjen e shtigjeve në operacionet urbane. Faleminderit. Kryeministër, të rritë këtë salemi, marrë të dosë e kompanisë të limit, që shkëshëm nga se që kemi të kompanisë të limit, është droni Puma Reqer 20B, e cila përdoret për mbledhjen e informacionit si me anë foto dhe si me anë videote. Gjithashtu është edhe një video që kemi bërë në fundit të qenë video. Faleminderit. Zoti Kryeministër, të Gjerca Misheme, grup batalionin Komisariat Let, aktualisht kemi 3 mërtajet ndodhura 60, 81 dhe 120, bëjnë mbështetje me zjarr të forcat sociale në luftim. Armatimi Let M4, MG4 dhe modeli Sniper. Jam armatim. Ministër, këto mortaja praktikisht ne do fillojmë t'i prodhojmë vetë në Shqipëri. Nuk do importojmë mjetet të tilla, do kemi edhe mortaja që mund të pozicionohen me mjetet e blonduara, po ashtu të prodhuara në vendin tonë. Dy modelet e Sniper bashkë me operatorin, spotter i cili bashkëpunon me Sniper për saksinë e zjarrit. Komplet janë aksesorë që operatori mund të përë edhe gjatë ditës, edhe gjatë natës, edhe në kushte të vështira të terrenit. Njësja gjithashtu për fshjetën e emergjenca civile është seti i zjarrfiksit gjatë stinës verës. Njësja është angazhuar goxhan në pjesën e lurës, tropojës. Në pjesa tjetër është komplet seti i ushtarakut. Gjithashtu gjatë operacioneve të mbështetjes paqe në Kosovë dhe në Bullgari është seti Robocopit, i cili përdoret gjatë kontrollit të tunave dhe revoltave civile. Faleminderit. Zonën e rekrutimit të shkollave të gjimnazeve të zonës. Janë të rinjt. janë të shkollave që është në faza e rekrutimit në këtë proces, i ftojmë që të marrin pjesë, shikojnë pajisjet, të updatojnë me gjithë aktivitetet ushtarake dhe janë. Ju keni ardhur për qef apo keni ardhur për parë? Në kuadër të orientimit dhe këshillit për karrierë. Keni dëshirë ta shikoni mundësinë që të bëni pjesë në forcat armatosura? Se jo. Po ti më, hajde. Mirë kam e shumë dëshirë në takoj mua, apo të bëjë pjesë në forcat armatosura? Duket kam pantallona pse më ka qef mua. Akademia Forcave Armatosura bashkë me Në personel rekrutimit, që merret me rekrutimin të lidhur të reja për të bërë pjesë e forcave të armatosura. Si ushtar detar aktiv, por edhe si oficer. Sot vija është këshilltar nga Pentagoni që na mbështet për burimet njerëzore. How are you? Good. Po me rekrut të rinjë në më mirë, jeni çdo vit më mirë. në fazë të në refleksin rekrut, që dhe në vëdimit të proces të gjitha në dhe qikë të qikë Po, të kardë me urrit të super oficera, e të dhe të ushtarë. Kjo është agjencia e ndërlidhjes. Aktualisht ju keni miratuar urdhrin që ta kthejmë në komandë kibernetike bashkë me njësinë kibernetike. Këtu jemi në displejnë e Agjencisë së Ndërlidhjes dhe Informacionit, gjithashtu dhe në njësinë ushtarake dhe sigurisë kibernetike. Këtu janë sistemet e radiokomunikimit, këto sisteme janë sipas standardeve të NATO-s, janë të kompanisë Aris dhe përdoren për komunikim në nivel strategjik, operacional dhe taktik. Komunikimi është i enkriptuar deri në nivelin tepër sekret. Gjithashtu të fundit për garancia ne kemi sistemet e fundit të cilat të sigurisë kibernetike. Këto sisteme janë mobil, janë të transportueshme, mund të hostohen në çdo infrastrukturë, jo vetëm të forcave të armatosura, por edhe në infrastrukturat e tjera kritike të vendit. Faleminderit. I nderuar zoti kryeministër, unë jam kolonel Jata, komandanti i regjimentit të operacione speciale. Për nder të arrestuar kemi përgatitur një demonstrim të shkurtër të disa nga aftësitë e regjimentit të operacione speciale. Në këtë demonstrim marrin pjesë forcat komando dhe forcat e batalionit të special. Ky demonstrim do të nisë me një angazhim goditje direkte
që do të kryet në të majtë tuaj të godina trekaqe, më pas për të vazhduar me gjithë aktivitetin përballë jush. Operatorët special kryen detyra speciale në zona me rrezikshmëri të lartë. Ato zakonisht kryen 3 detyra bazë të tyre, që janë goditje direkte, zbulim special dhe asistencë ushtarake për ngritjen e kapacitetit dhe fuqive luftarake të njësive. Me qëllim paraprirjen e operacionit, snajperi është vendosur më parë në pozicion dhe neutralizon të gjithë rrezikun e mundshëm për trupat që do të kryejnë ndryrën në objekt. Parkuar në një zonë me rrezikshmëri të lartë, ata lëvizin mbasi informacione të caktuar, të cilët i lejojnë mbrojtje të njëri tjetrit. Kanë komunikim jo vetëm me komandën okrore, por komunikim dhe shenja në grup gjatë gjithë dinamikës së kryesave të tyre. Të gjithë operatorët mbulojnë një kënd sigurie prej 360 gradë. Këto operatorë janë të mirë trajnuar, mirë organizuar, mirë pajisur, të cilët kryen operacione speciale me metoda jo konvencionale. Veprimi tjetër që do të shikojmë është një veprim që quhet 525 në anën taktike. Këto veprime zakonisht bëhen në urban, në linje.
kërkon përgatitje të lartë luftarake, mbi gjitha kërkon një vetbesim, jo vetëm për vete, por edhe shokun që të ketë besim në aftësitë e tij. Tash është qitja e precizionit. Ajo qitje zakonisht zhvillohet kundër objektive me vlerë të lartë. Do të thotë çdo pozitë është në pozitiv. Zoti Kryeministër, ne stërvitemi me forca speciale amerikane, të drejtën gati një vit që i kemi këtu çdo ditë dhe aftësitë tona janë të njëjta me ta. Po. Është një grup special 12 vjellash. Këtu kemi veprimet në përparimin në fushballin. Ky ushtrim ka një dinamik shumë të lartë, ka një komunikim të jashtëzakonshëm, ka ndrime krërash gjatë gjithë kohës, ka mbështetje kur lëviz grupi tjetër, ka edhe ndrimin e armës në fund kur mbarojnë dhe fishekët. Ju faleminderit. Gati jemi nëse doni. Cilat që apër të mendur është ekspozuar disa pajisje që në zhvitjes, grupi të mëndinë mujore dhe grupi operacioneve të operacioneve ndalimit detar, operacioneve të grupit bërtimit. Tani 8 prill. Po, 8 prill vjen anjë ushtarak. Sa bëhen tani me bashkë me që vjen tani? Kadrë kemi klasën të liria, që janë operacionale, që aktualisht operojnë vetën e kjedhës të vite fëkofë që kemi kuarë. Si është shikoni këto në mëjtë një ekspozuar armatimit e pajisët që të bënë në raporte për su shtarake, në kron duhet të pjathë kemi këshyre në vendin gjarës në raporte për gjithë. Ne po finalizojmë gjithë vend komandën e specialsave që do kenë të gjitha kapacitetet aty edhe mbrojtjen e tyre kibernetike, sepse i do jenë force vetëmjaftueshme e cila mobilizohet me urdhër të qeverisë në momente të misioneve speciale sipas të gjitha standardeve. Zoti Kryeministër, jam kapiteni Eduard Moraku dhe këtu ndodhemi në stacionin e kompanisë Heodi të komandën mbështese. Kjo kompani është krijuar në vitin 1999 me misionin për eliminimin e rrezikut që vijnë nga municionet e paplasura dhe që kërcënojnë jo vetëm personelin ushtarak, por edhe instalimet, dronën dhe pabulsinë civile. Ne vazhdojmë të jemi një aset i çmuar në aspektin kombëtar dhe në atë ndërkombëtar,
ku për çdo javë kryejmë 2 deri në 3 operacione duke mbështetur jo vetëm forcat armatosura, por dhe popullsinë civile. Gjithashtu në aspektin ndërkombëtar, vazhdojmë kontributin tonë në mision ndërkombëtar, që duke filluar që nga viti 2008 deri në vitin 2013 në Bosnjë Hercegovinë, 2016-2020 në Mali, Afrikë dhe që nga viti 2017 vazhdojmë angazhimin shumë të çmuar në Letoni. Kërëvalë këtë në shpektimin e bënarit të mërës, në cilë është shpek do bërë operacionale dhe në këtë. Këto i pajisë në cilë për Këto janë pjesë e sektorit e emergjencave civile, që ne bëjmë pjesë në emergjenca shumë si brenda dhe jashtë vendit, kena marrë pjesë Turqi dhe Greqi ku ka pjesa Kermerit. Janë gjitha aksesorët e reja që ne kena marrë blerje mas 2019 dhe të gjithë pajisjet që ne disponojmë të reja. Do vazhdojmë të investojmë në mjete speciale për emergjencat civile dhe do të shtojmë edhe një brigadë të re për mbulimin e mirë të territorit, sidomos për pjesën e jugut që ka qenë pa mbuluar. Zoti Kryeministër, ne kemi forca speciale, të cilët do kryejnë disa nga aftësitë alpinistike. Shpeshherë këtyre trupave ju bie të ndeshet me terrene të vështira. Shpeshherë këto trupa do të shkojnë në prapavjet kundërshtarit për të shpëtuar shokët apo kolegët e tyre. Dhe ato do të kenë aftësi të mira speciale për të bërë zbritje. Këto përdorin disa teknika, si teknika Dylf, teknika Meridian, teknika Fastrop, janë teknika të cilat ne gjatë gjithë kohës i praktikojmë, jo vetëm me kursin bazë të grupave komando dhe forca speciale, por edhe gjatë periudhës vjetore kemi një program të veçantë. Shkimja, kapacitet kombëtar të NATO-s, njëkohësisht kemi marrë të gjitha mesat edhe për identifikimin të gjitha mangësive që kemi në mbrojtje kundërkimike. Njëkohësisht edhe NATO po zhvillon një doktrinë të re për këtë qëllim, edhe ne jemi në bashkëpunim me ata për hartimin e dokumentave tonë strategjike për këtë qëllim. Kjo është godina e re, përfundime sipër edhe me të gjitha infrastrukturën edhe nën toksore. A është palestër? Po. Kolonel, Zoti Kryeministër, kjo është një godinë shumë funksionale në kuadër të modernizimeve të bërë nga Ministria e Mbrojtjes. Quhet shumë funksionale për faktin se këtu janë të gëshëtuara shumë shërbime, që nga poligoni mbyllur i standardeve, sallat poshtë. Sallat planizimit sekret në bazë të kërkesave dhe standardeve të NATO-s, kemi një qendër shëndetësore e cila do të jetë funksionale, kemi palestër dhe një sër deposh që ne do t'i përdorim për pajisje speciale. Una mbarë. Una mbarë, si jemi. Si rezultati tërmendit të vitit 2019 ne ushqem 7 godina kryesore dhe kjo ishte një investim i dur të mbretën për akomodimin e personelit. Njëkohësisht këto do shkojnë dhe si vend komando për planizimin e gjitha strategjikave në forcat speciale të NATO-s edhe në kuadrin e iniciativave rajonale. Shumë edhe bajnë shumë bukur. Po këtu e keni me xham këtë? Jo, këtu vazhdon tavani i grurit dhe nga lart është me xham. Edhe pra, nga lart është me xham? Po, nga lart është me xham. Të bëjmë të mundë kur të hyjmë zoti kryeministër, kemi përgatitur edhe pajisjet gati, të futim gjithë pajisjet e reja, nuk do bëjmë asgjë tjetër. Ti çka të bëjmë? Po pajisje këtu
Poligoni? Poligoni poshtë, Poligoni dje kanala elementet kibernetik, elementet e gjithë data centeret speciale, se duhet të jenë të vetë mjaftueshëm, pa nevoja që ti mbështesë dikush. Sallat që pam janë si klasa? Po janë si klasa me thellë, edhe dhomat vogla planizimit që planizojnë grupet vogla me thellë. Po do pa ishim të gjitha me të gjitha komoditetet edhe rendite e reja të gjitha, nuk e fushme se gjithë. Atje tani çan mbetet atje? Atje kemi komandot atje. Kemi bateri komando, kemi kompani zbulimi, kemi kompani mbështetës, kemi kompani shërbim. Shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, General Lejtnant Arben Kingji. I nderuar kryeministër, i nderuar ministri i Mbrojtjes, të nderuar pjesëmarrës. Mirë se erdhët në komandën e forcës toksore, Regjimenti i Operacioneve Speciale. Gëzuar 16 vjetorit të antarësimit Shqipërisë në NATO, njëkohësisht edhe 76 vjetorit të krijimit të aleancës. Gjatë rrugtimin në NATO kemi treguar se nuk jemi vetëm përfitues të sigurisë, por kontribuesin e saj. Njëkohësisht gjatë zhvillimeve të fundit në elementet e sigurisë kombëtare, si dhe siguria e përgjithshme në rajon dhe më gjërë, Forcat armatore dhe Ministria e Mbrojtjes ka marrë një sër iniciativash në lidhje me ristrukturimin, modernizimin, pajisjen, rekrutimin dhe ndryshimin e gjithë elementeve të sigurisë që kanë të bëjnë me zhvillimin e këtyre kapaciteteve. Kemi miratuar strategjinë e mbrojtjes, kemi miratuar strategjinë Pazhin 2024-2033. Njëkohësisht kemi miratuar një sër VKM-sh, ndryshime ligjore, siç është ligji për karrierën forcat armatosura, ligji për komponentin rezervist, që mbas viteve 90 për herë parë do të implementohet komponenti rezervist. Brenda vitit 2025 do kemi implementimin në komandën mbështetës si element mbështetës të luftimit dhe në vitin vazhdim do vazhdojmë me komponentin rezervist për elemente manovrës dhe ato të mbështetjes me zjarr. Njëkohësisht gjatë këtij viti janë astuar dhe miratuar një sër VKM-sh që kanë të bëjnë në lidhje me motivimin, trajtimin më dinjitos të ushtarakut dhe gjithë forcave të armatosura. Si rezultat i kësaj i këtyre vendimarrjeve, sot proceset e rekrutimit janë një proces në të cilën neve jemi në limitet maksimale sipas nevojave që kanë forcat armatosura, qoftë ushtar, detar, edhe oficer të ri që i bashkohen Akademisë Forcave të Armatosura dhe Kolegjit Mbrojtjes dhe Sigurisë. Ne kemi filluar me reforma strukturore. Kemi miratuar strukturën e forcave të armatosura, kemi rritur kapacitetet e reja, siç është detashmenti i dronëve, batalioni i mbrojtjes kundërajrore, kemi ngritur batalionin mbështetës me zjarr, batalionin e artillerisë. Njëkohësisht kemi krijuar edhe forcën detare distriktet, kemi krijuar komandën e re të mbrojtjes kibernetike, kemi krijuar edhe komandën e Kolegjin e Mbrojtjes dhe Sigurisë, në të cilën një prioritet i madh është edhe arsimimi dhe trajnimi i gjithë personelit, duke filluar që nga gradat e ulta deri në gradat më të larta. Njëkohësisht kemi filluar me transformimin e sistemit të arsimit dhe stërvitjes, edukimi i oficerit të ri dhe peshën kryesore, pasi ata do të jenë nesër e ardhmja, dhe për të kemi marrë vendimarrje dhe kemi ndryshuar dhe për këtë duhet falenderoj edhe qeverinë shqiptare për miratimin e gjitha propozimeve që kanë të bëjnë në lidhje me arsimimin dhe me përgatitjen e oficerit të ri në lidership, jo vetëm të oficerit, po kështu edhe të rekrutëve të ri, siç janë ushtarë në qendra stërvitore në Bunavi, në Tiranë, në Poshnjë, në Shkodër, po edhe përgatitjen e nënoficerit në Akademinë e nënoficerëve në të cilën korpsi i nënoficerit është një korps bazë në të cilën fillon dhe përgatitjen e lidershipit të skuadrës dhe tokës. Njëkohësisht kemi bërë edhe hapjen e programeve të reja studimore në master shkencor si inteligjencë artificiale dhe siguri kibernetike. Njëkohësisht Akademia Jone Mbrojtjes ka filluar edhe sistemin 4 vjeçar me modelin dhe kurrikulat e West Point. Vëmendje veçantë në lidhje me stërvitjen, kemi edhe ristrukturimin i qendrave stërvitore, nga qendra stërvitore në shkollat e trupës. Aktualisht neve kemi bërë të gjitha draftet për krijimin e qendrës stërvitore të forcës toksore, forcës ajrore,
qendrës stërvitore të komandës mbështetëse, në të cilën do zënë pjesa më e madhe për mbështetjen me shërbime të gjitha elementeve që shërben Ministrinë e Mbrojtjes dhe Forcat Armatosura. Për herë të parë ne kemi deklaruar edhe NATO një rritje të buxhetit për 2%, në të cilën ky buxhet 2% do shkojë të gjithë për investime në infrastrukturë, në trajnim personelit, si dhe në rritjen e kapaciteteve. Aktualisht dhe më konkretisht në elementin toksor, forcën toksore, jemi në proces të lidhjes dhe zbatimit të gjitha detyrimet që kanë të bëjnë me kompletimin, me gjithë armatimin e lehtë në të cilën është e mundur realizimi. Kemi bërë të gjithë kompletimin me grup batalionin dhe regjimentin e operacioneve speciale. Njëkohësisht jemi në proces edhe për rritjen e kapacitetet të mbështetjes me luftim, siç janë mortajat 60, 81, 120, artillerin 105 dhe 155 në shumë shpejt, në të cilën me vendimin e qeverisë do bëhet edhe prodhimi Made in Albania në Shqipëri. Po kështu në forcën ajrore, rëndësia e veçantë është shkëtuar mbajtjes në gatishmëri të plot operacional për mbështetje të gjitha të institucioneve krahas detyrave që kemi me helikopter. Aktualisht operojmë me kapacitet të plot me helikopterësh, njëkohësisht janë marrë masa të plota edhe në lidhje me mbajtjen dhe gjenerimin dhe mirëmbajtjen e gjitha këtyre helikopterëve. Njëkohësisht po merremi edhe me mbrojtjen kundërajrore dhe elemente të tjerë antidron. Investime në strukturë. Pas vitit 2019, një vëmendje është kushtuar edhe ringritjes të kapaciteteve për këtë qëllim. Në gjitha strukturat është bërë një investim në lidhje me krijimin e kushteve sa më të mira për këtë qëllim. Po kështu, baza ajrore taktike Kuçov është në gjendje plot, po bëhen investime edhe gjatë korridorit të 8 në të cilën përfshin Porto Romanon dhe gjitha daljet dhe elementet e tjerë që kanë në këtë qëllim. Në lidhje me bashkëpunimin, këtë vit kemi stërvitjen Defender, në cilën ka është pjesë e serive të 2021, 2023 dhe 2025, janë marrë të gjitha masa dhe element. Po kështu, një rol të rëndësishëm është edhe iniciativat rajonale, në të cilën neve jemi prezent edhe janë zhvilluar njësër aktivitete shtu në kuadrin e Biçocave, si Brik, Adrion, Rakvjak dhe Deshi. Në kuadrin e angazhimeve, kemi rritur angazhimet tona në shumë misione, si që janë KFOR, Althea, si dhe misionet të tjerë në cilën kemi deklaruar në kuadrin e NATO-s. Njëkohësisht, kemi mbarë disa në lidhje që kanë bënë të për gjitha trajtimet e duhura për një forcë të mirë trajnuar, që do të thotë të mirë përgatitur nga gjitha drejtimet, të mirë pajisur me gjitha elemente modernizimit, dhe besoj me gjithë kapacitetin në të cilën janë në zhvillim dhe kapacitetin në të cilën pritet të krijohet zhvillimit, ne do të kemi një forcë të armatosur për të realizuar të gjitha detyrat mbi bazën e misionit kushtetues që ka. Edhe një herë faleminderit zoti kryeminist për pjesëmarrjen tuaj në regjimentin e operacioneve speciale. Drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, zoti Haki Çaku. Nderuar Zoti Kryeministri i Republikës së Shqipërisë Edi Rama, nderuar Ministri i Mbrojtjes Zoti Piro Vëng, nderuar Shefi i Shtabit të Përgjithshëm të Forcave të Armatosura General Kinçi, të nderuar General, ushtarak, të nderuar të pranishëm, kam privilegjin dhe kënaqësinë të jem sot pjesë e këtij eventi kaq të rëndësishëm dhe të shpreh konsideratat më të larta ndaj mbështetjes dhe kontributit të pazëvendësueshëm të partnerëve tanë strategjik në sigurinë kombëtare e posaçërisht në rolin vital të mbrojtjes civile, menaxhimit të krizave dhe rritjes së qëndrueshmërisë së vendit tonë. 5 vite më parë, Shqipëria ju nështrua një reformë të thellë të sistemit të saj të menaxhimit të emergjencave, ku fal vizionit të qartë qeverisë shqiptare, u krijua një mekanizëm funksional i cili vepron sot me një qasje proaktive i orientuar në parandalim dhe gatishmëri. Mund ta pranoj me kënaqësi që ne sot kemi një kushtetut të mbrojtjes civile, e garantuar nga një bazë ligjore solide dhe praktika rregullatore konform kuadrit global të objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm.
të objektivave të qëndrueshmërisë së NATO-s, të direktivave të Bashkimit Evropian dhe atyre të partneritetit rajonal. Thellimi i një institucioni jetik për sigurinë dhe mbrojtjen civile në vendin tonë, siç është Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, nën Ministrinë Përgjegjëse të Mbrojtjes, përbën një mision të fortë për të ndërprerë paradigmat e shkurës për të ndërtuar një sistem modern, të integruar dhe eficient në menaxhimin e përgjigjes emergjente. Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile është struktura në zemër të sistemit që ushtron autoritetin koordinues, drejtues, teknik, mbikëqyrës dhe kontrollues në fushën e zvogëlimit të rrezikut nga fatkeqësia dhe konsolidimin e sistemit të mbrojtjes civile. Ky mision u materializua përmes implementimit të një baze ligjore dhe nënligjore të menaxhimit strategjik të rrezikut dhe të fatkeqësive natyrore, të një plani kombëtar të emergjencave civile të miratuar nga qeveria shqiptare dhe vënien në funksion të qendrës kombëtare operacionale të emergjencave civile në ambientet e reja pranë garnizonit të Skënderbej. Qendra kombëtare operacionale e emergjencave civile me një shërbim 24/7 siguron komunikim të vazhdueshëm, duke realizuar shkëmbimin e informacionit dhe realizimin në kohë, ndërvepron me qendrën e koordinimit të reagimit ndaj fatkeqësive Euro-Atlantik të NATO-s dhe me qendrën e koordinimit të reagimit të emergjencave ERCC në Bruksel. Fal këtyre arritjeve, Shqipëria në janar të vitit 2023, me plotësimin në kohë rekord të kritereve, u bë pjesë e mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane. Ky status përpos vlerësimit përkthehet në një përgjegjësi të shtuar për bashkëpunimin dhe solidaritetin reciprok, sikurse në kriteret dhe fuqizimin dhe modernizimin e kapaciteteve të strukturave operacionale, investimet avancuara në mbrojtjen e infrastrukturës kritike, zhvillime në mjete dhe pajisje, rritje të ndërveprimit me strukturat dhe homologët. Unë besoj fort se gjatë këtyre viteve kemi treguar se bashkëpunimi është çelësi i suksesit me mbështetjen e qeverisë shqiptare, të kryeministrit Rama dhe të ministrit të mbrojtjes, partnerët tanë ndërkombëtar dhe bashkëpunëtor vendas, po ndërtojnë ura të forta përmes instrumentave që konsistojnë në ngritjen e sistemit NIX, një platformë për komandimin e incidenteve me mbështetjen e NATO-s, i cili shërben për të ofruar një përgjigje të koordinuar si në nivelin kombëtar, ashtu edhe ndërkombëtar ndaj sulmeve kimike, biologjike, duke përfshirë të dhënat shëndetësore dhe mjekësore të disponueshme në platformë. Ngritja e sistemit kombëtar të paralajmërimit të hershëm ndaj shumë rrezikeve, me mbulim kombëtar për të krijuar për herë të parë një sistem të përshtatshëm drejt veprimeve të hershme, të bazuara në parashikime, duke u mundësuar sektorëve ekonomik dhe komuniteteve lokale të ndërmarrin veprime në avans në parapritje të ngjarjeve të emergjencave civile. Forcimi e bashkëpunimit me pushtetin vendor përmes rritjes dhe financimit në programet e emergjencave civile, instalimit kulturës së menaxhimit të rrezikut të fatkeqësive, organizimi i operacioneve parandaluese dhe rehabilituese përbën thelbin. Forcimin e kapaciteteve logjistike dhe njerëzore të sistemit të mbrojtjes civile përmes zhvillimit të njohurive, edukimit, ndërgjegjësimit dhe sensibilizimit të mbar shoqërisë. Ndërsa në aspektin operacional mund të përmendim misioni i parë i strukturave të emergjencave civile jashtë vendit tonë, ku ofruan ndihmë në zonat e prekura nga tërmeti në Turqi, si dhe operacionet për zjarret në Greqi, ndihmat për përmbytjet në Bosnjë, së fundmi evakuimi i një familje nga Gaza, ku në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë u realizua me sukses. Angazhimin në stërvitjet ndërkombëtare dhe programet afatgjate teknike. Këtu duhet të prezantoj veçanërisht një nga iniciativat më të rëndësishme që Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile do të udhëheqë këtë ditë, stërvitjen funksionale ndërkombëtare FLAD Nord Albania, e cila do të zhvillohet në qytetin e Shkodrës nga data 7 deri në 12 prill. Një skenar gjithëpërfshirës mbi menaxhimin e përmbytjeve, i cili do të mundsoj ndarjen e kapaciteteve dhe burimeve, ndërveprimin, përmirësimin e vendimarrjes, përdorimin e mjeteve inovative dhe trajnimin e përbashkët. Kjo stërvitje me pjesëmarrjen e 8 vendeve anëtare të mekanizmit mbrojtjes civile dhe përmirëson procedurat e koordinimit kombëtar dhe ndërkombëtar në monitorimin e DJ ECOS dhe të mekanizmit mbrojtjes civile evropiane. Pavarësisht sa më sipër
Jemi të vetëdijshëm që duhet të përshpejtojmë përgatitjen për antarësimin në Bashkimin Evropian duke qëndruar dinjitoz dhe të vlefshëm për fqinjit dhe për veten tonë, ndaj kërkohet edhe më shumë bashkëpunim ndërinstitucional, kryesisht me strukturat e sistemit të mbrojtjes civile në nivel kombëtar. Duhet të avancojmë në plotësimin e kuadrit ligjor në zbatim të rekomandimeve të Unionit të Bashkimit Evropian, kryesisht për ngritjen dhe funksionimin e numrit të unifikuar të emergjencave 112, hartimin e ligjit për infrastrukturën kritike, zhvillimin teknologjik për vendosjen e sistemit testa për ndërlidhjen me qesin, harmonizimin e procedurave, host, nesër support e tjerë. Prioritetet tona fokusohen gjithashtu në rritjen e koordinimit dhe të komunikimit, përfshirjen e komunitetit në planifikim dhe në përgjigje të situatave emergjente, edukimin e qytetar dhe sensibilizimin për rreziqet natyrore dhe krizat. Sfidat diktojnë presion në rritje nga efektet e ndryshme klimaterike, emergjencat civile, të përsëritura për shkak nga këto ndryshime, na kujtojnë që duhet të vazhdojmë këtë rrugtim me vendosmëri dhe vizion të qartë, me objektivin se sistemi kombëtar i mbrojtjes civile do të jetë i konsoliduar për të përballuar me sukses fatkeqësitë natyrore, por edhe fatkeqësitë e tjera të shkaktuara nga faktorë njerëzor të karakterit të krizave. Faleminderit. Drejtori i Agjencisë së Industrisë së Mbrojtjes, Zoti Dorian Tola. I nderuar kryeministër, i nderuar ministri i Mbrojtjes, i nderuar shefi i shtabit të përgjithshëm të Forcat Armatosura, të nderuar pjesëmarrës. Sot, më shumë se kurrë, Shqipëria është një vend që eksporton siguri, duke dëshmuar për kushtimin të palëkundur ndaj paqes, stabilitetit dhe vlerave euroatlantike. Në përputhje me vendimet e samitit të NATO-s në Washington, ku u theksua nevoja për rritjen e kapacitetet prodhuese të industrisë së mbrojtjes, qeveria shqiptare ka vendosur industrinë ushtarake në thelb të strategjisë sonë të sigurisë dhe të mbrojtjes. Modeli i zhvillimit që kemi zgjedhur është bashkohor dhe i qëndrueshëm, një partneritet ndërmjet shoqërisë shtetërore dhe shoqërive tregtare vendase e të huaja, i cili synon jo vetëm të përmbush nevojat e forcave tona të armatosura, por dhe të adresoj kërkesat në rritje të tregut ndërkombëtar të sigurisë. Vetëm pak muaj pas miratimit të kuadrit ligjor për industrinë ushtarake, 20 kompani shqiptare dhe të huaja kanë shprehur interes për të angazhuar në këtë sektor strategjik. Shoqëria Kajo ka nënshkruar memorandime mirëkuptimi me kompani lider botëror në industrinë e mbrojtjes. Tashmë po përgatitemi jo vetëm për rijetëzimin e ish uzinave të industrisë ushtarake, por edhe të disa prej ish komplekseve industriale që dikur ishin krenaria teknologjike e Shqipërisë. Brenda vitit 2025, synojmë që të nisë prodhimi i uniformave ushtarake dhe montimi i mjeteve të blinduara, të fillojë montimi i armëve të lehta, prodhimi i municioneve të kalibrat vegjël dhe në planet tona më ambicioze përfshin montimin e sistemeve të artillerisë vetlëvizëse 155 mm, sistemeve të mortajave 120 mm, dronëve, si dhe ndërtimin e anive të reja për forcën detare në kantierin e Pashalimanit. Ky nuk është më vetëm një vizion, por është një realitet në zhvillim e sipër, i cili do të ketë një ndikim pozitiv edhe në zhvillimin e ekonomisë të vendit. Deri në fund të vitit 2025, parashikohet krijimi i mbi 250 vendeve të reja të punës. Brenda mandatit të ardhshëm qeverisës, kjo shifër pritet të arrijë në 1500 vende pune. Bizneset vendese do të integrohen në zinxhirin industrial të mbrojtjes, duke sjellë përfitime të qëndrueshme për ekonomi lokale dhe kombëtare. Vlera vjetore e prodhimit të këtij sektori pritet të arrijë deri në 0.5% të prodhimit brendshëm bruto ose sa 1/4 e buxhetit aktual të mbrojtjes. Një tregues domethënës për transformimin e kësaj industrie në një shtyllë ekonomike dhe operacionale të kapaciteteve tona kombëtare. Të nderuar pjesëmarrës, Shqipëria po projektohet në një mjedis të ri sigurie si një vend që jo vetëm prodhon për nevojat e veta, por dhe eksporton teknologji dhe produkte të sigurisë. Industria e mbrojtjes nuk është më vetëm një sektor teknik. Ajo është një mjet i sovranitetit, një garanci për paqen, një instrument zhvillimi ekonomik dhe një dëshmi konkrete e modernizimit të shtetit shqiptar. Ju faleminderit për mbështetjen dhe besimin në këtë rrugë të re që po ndërtojmë së bashku. Ministri i Mbrojtjes, Zoti Piro Vengu. Nderuar Zoti Kryeministër, nderuar shef shtabit përgjithshëm, general, oficer, detar, drejtor dhe personel të emergjencave civile në gjitha gradat dhe cilësitë tuaja.
Muajt e fundit kemi përkujtuar disa data historisë sonë, që nga 80 vjetori i çlirimit, 80 vjetori i themelimit të shkollës ushtarake Skënderbej, dhe së shpejti festojmë dhe 100 vjetorin e flotës. Por sa herë festojmë këto data, na rikthehet mendja tek ato ngjarje që shënuan rënien e institucioneve të mbrojtjes dhe sigurisë në peshën ndërmuese të neglizhencës politike. Sa herë nderojmë themelimin e një shkolle, na duhet kujtojmë edhe faktin që ai institucion ushtarak është mbyllur me vendime arbitrare dhe të pakuptimta. Madje edhe përvjetorët e parë të antarësimit NATO nuk arritën të largonin as neglizhencën me argumentin se tashmë na mbronte aleanca dhe as hijen e përvjetorëve të shkatrimit, një shkatrim sistematik i industrisë dhe shkollimit ushtarak, me arsyetimin se demokracia dhe ekonomia e tregut ishin të vetëmjaftueshme. Sigurisht ky përvjetor i 16 i antarësimit ton në aleancën më të fuqishme dhe më jetëgjatë të historisë moderne na gjen në një situatë krejt tjetër dhe nuk ka simbol më të mirë të ringritjes se sa Regjimenti i Forcave Speciale ku gjendemi sot. Një ringritje e trefisht, fillimisht në rrafshin e bashkëpunimit politik për sigurinë dhe mbrojtjen, në rajon kemi treguar se mund të udhëheqim një seri iniciativash në dobi të stabilitetit dhe integrimit euroatlantik. Linjëzimi ynë me BE-n, që nuk vjen vetëm me fjalë, por me vepra, në rrafshin e angazhimit ushtarak, këtë vit 500 ushtarak shqiptar do të gjenden në misione jashtë vendit. Dhe pika e tretë, një transformim në rrafshin operacional në gjithë spektrin e forcave të luftimit, siç patëm mundësinë ta dëshmonim sot. Prandaj dhe në cilësinë e udhëheqësit të kësaj skuadre të mbrojtjes, dua të nderoj sot mbi të gjitha punën dhe përpjekjen, sakrificën e çdo efektivi, familjeve tuaja dhe padyshim punën dhe ndjenjën e lartë të përgjegjësisë që tregoni çdo ditë në gjithë zinxhirin e komandimit të forcave të armatosura dhe të emergjencave civile. Është fakt se në këto 2 vitet e fundit, ndoshta për herë të parë në historinë tonë bashkëkohore, mund të themi që mbrojtja dhe siguria nuk kanë më probleme burimesh financiare apo investimesh. Sfida jonë tashmë është që këto resurse t'i shpenzojmë në mënyrë eficiente, duke krijuar qëndrueshmëri, zhvillim ekonomik dhe punësim fal 2 parimeve. Parimi i parë, përdorimi dyfisht, sa herë investojmë në një kapacitet civil, ndihmojmë dhe një kapacitet ushtarak dhe anasjelltas, dhe parimi i dytë, preferenca për industrinë ushtarake vendase. Këto janë parimet e ringritjes së pakthyeshme të mbrojtjes dhe sigurisë kombëtare. Ky është angazhimi i kësaj qeverie dhe dua ta mbyll fjalën time duke falendëruar kryeministrin për vëmendjen e shtuar që ka treguar dhe po tregon çdo ditë ndaj forcave të armatosura. Faleminderit. Kryeministri i Republikës së Shqipërisë, Zoti Edi Rama. Më vjen shumë mirë që sot kemi plot gjëra për të thënë në kuptimin e gjërave të bëra dhe bazuar mbi plot gjërat që kemi bërë, kemi plot arsye për të qenë më shumë se sa të inkurajuar për të nesërmen. Duke kthyer kokën mbrapa dhe duke e rimar fillin e fjalës aty ku e la ministri, është një vërtet e dhimbshme që në ndërkohë që në aspektin e integrimit të ushtrisë sonë në komunitetin Euroatlantik, të gjithë bën përpjekjet e tyre në aspektin e përkujdesjes dhe të mbështetjes për ushtrinë tonë në të përditshmen e vet. Shqipërisë i ndodhi çka nuk i ka ndodhur asnjë vendi tjetër për jetë vërtetës. Një rënje në umner dhe pastaj një braktisje shumë e gjatë. Dhe e them me plot gojën që nëse sot ne kemi një trup që mbështetet mbi kapacitete të rëndësishme
njerëzore. Ky është i vetmi aset i trashëguar nga e shkuara, që është kapaciteti i drejtuesve të sotëm të forcave të armatosura, falë të cilëve dje këto forca i mbijetuan me shumë vështirësi një sfidë të paparë si rezultat i shëmbjes së shtetit dhe pastaj i kthimit kurrizit nga ana e shtetit ndaj forcave të armatosura. Nga një anë është krenari, them se ne në 10 vite kemi 10 fishuar investimet në fushën mbrojtjes, një rritje që nuk ka ndodhur në asnjë fushë tjetër me një ritëm të tillë, por nga ana tjetër është vërtet dramatike të mendosh se kur ne morëm detyrën, forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë mbështeteshin me 28 milion euro investime. Një shifër që sot është shumë më e vogël se sa shifra që ne kemi investuar vetëm për emergjencat civile. Më vjen mirë po ashtu dhe jam shumë krenar që kemi arritur dhe përsëris me shumë mirënjohje për shefin e shtabit, për gjithë shtabin e përgjithshëm, edhe për paraardhësit me cilët kam pasur privilegjin të punoj së bashku me ministrat e mbrojtjes natyrisht, që të kemi sot një forcë të armatosur të Republikës së Shqipërisë, ndaj të cilës të rinjt dhe të rejat nuk janë më tërësisht të mbyllur, po përkundrazi, drejt së cilës kanë filluar dhe po i hedhin gjithnjë më shumë syt. Dhe këtë e tregon edhe pesfishimi i rekrutimeve dhe arritja e përmbushjes së objektivit për numër rekrutësh vendosur nga shtabi i përgjithshëm, gjë që më parë ishte e pamundur. Nga ana tjetër është fakt edhe i konfirmuar në vazhdimsi nga aleatët tanë që cilësia e mësimdhënies ushtarake është rritur në mënyrë të ndjeshme. Sot ne kemi ushtrinë më të mirë paguar të rajonit Ballkanit Perëndimor, ndërkohë që kur morëm detyrën kishim ushtrinë më të keq paguar dhe më të keq trajtuar në të gjithë rajonin tonë, se pastaj po të vazhdojmë më tutje me Europën, as nuk kemi çka krahasimi të bëjmë. Dhe praktikisht jemi sot në një pagë mesatare 1.550 euro, që më lejoni t'ju garantoj nuk është stacioni ynë i fundit, por është vetëm një nga stacionet për të shkuar drejt objektivit që kemi ndarë me ju në kryet herës edhe kemi mirë kuptuar mosbesimin tuaj total. Kur ju kam thënë që ne do të arrijmë të kemi një ushtri shqiptare të paguar në mesataren e forcave të armatosura të NATO-s. Jemi duke ju ofruar ndjeshëm asaj mesatare, po kemi ende hapa për të bërë. Nga ana tjetër, sot me falë mikpritjes suaj këtu edhe për kujdesjes së shefit shtabit dhe të gjithë bashkëpunëtorëve të tij, na u dha mundësia të shikojmë një ekspoze shumë domethënëse të gjithë kapaciteteve të forcave tona të armatosura në aspektin e
fuqisë së zjarrit dhe jo vetëm, dhe të gjitha kapaciteteve logjistike, dhe është vërtet një ekspoze shumë inkurajuese. Nuk do të ndalemi këtu pa diskutim, por ama mund themi që sot kemi një bazë për ta parë të nesërmen me shumë më tepër kurajo, dhe për që është shumë të vendosur që nesër dallimi me sot, nuk po egzagjeroj, tjetë si sot dallimi me dje. Duhet të them që përkujdesja për efektivët nuk është thjesht një çështje pagash, patjetër pagat janë shumë të rëndësishme, por është dhe një çështje respekti për dinjitetin e tyre në kushtet në të cilat ata punojnë, stërviten, jetojnë, dhe prandaj edhe ne i kemi dhënë dhe jemi rëndësi ende më të madhe gjithë infrastrukturës. Sot këtu jemi përpara një zhvillimi kuptim plot, që nuk është thjesht zhvillimi i disa godinave moderne, por godina që në brendin e tyre do të kenë pajisjet më të avancuara të kohës për të garantuar një cilësi maksimale me standardet e NATO-s të gjithë përgatitjes efektive. Por ende më tutje ne kemi nisur një program mbështetje për familjet e efektive, dhe sot janë 179 efektiv që kanë përfituar nga një kredi me zero interes për shtëpi, dhe ky program do të zgjerohet dhe do të jenë të mirëseardhur të gjithë, sidomos rekrutët dhe rekrutet e reja, për të pasur akses në këtë program. Natyrisht do të duhet martohen, kuptohet se beqarat na duhen këtu në front 24 orë, në momentin kur do ndani frontin mes luftës dhe dashurisë, atëherë do keni akses edhe në një kredit put pa diskutim. Është shumë pozitive që është pesëfishuar numri i studentëve në akademi, dhe më vjen shumë mirë që investimi madhor që po bëhet për transformimin e gjithë kampusit, apo më saktë gjithë territorit akademisë në një kampus ultramodern, ka filluar të duket, por do të vazhdoj edhe do të jetë një qendër krenarie për forcat armatosura, dhe ambicia jonë është që të jetë një qendër stërvitore, mësimore, që t'i tejkaloj kufijtë e Republikës sonë. Më tutje duhet shtoj që janë bërë një sër përmirësimesh që më i kanë listuar këtu, dhe s'duhet ju mërzis me gjitha kontratat e mirëmbajtjes helikopterëve, me vetë flotën e helikopterëve, cila është përmirësuar ndjeshëm, me dronët, me bazën aerore taktiket NATO-s në Kuçov, dhe po ashtu dhe me Gjadrin, me shërbimin satelitor, me qendrën e inovacionit dhe të sigurisë që është vetëm në hapat e parë dhe që ne duam ta fuqizojmë me njësinë ushtarake të sigurisë kibernetike, me sistemin e integruar të vështrikimit të hapësirës detare, si edhe me antarësimin në mekanizmin evropian të mbrojtjes civile, gjëra që janë të gjitha bashkë tregues të këtij transformimi që është në vazhdim. Jam shumë i lumtur që kemi një rritje të pjesëmarrjes së vajzave në forcat tona të armatosura. Ishte 10%, ka shkuar 20.8%,
Edhe është vërtet krenari dhe kënaqësi që të shohësh vajza edhe në radhët e forcave më të sofistikuara speciale. Ndërkohë që kjo forcë ka kryer një numër maramendës edhe mbreslënës shërbimesh për qytetarët, ashtu si kundër ka pasur dhe impakt në jetën civile të vendit përmes ndërhyrjeve dhe përmes kontributeve të natyrave të ndryshme. Tani, ajo që sot ka një rëndësi themelore është ambicia për të kapërcyer në një nivel tjetër, jo thjesht në aspektet që fola deri tani, por një aspekt themelor që është krijimi i industrisë sonë kombëtare të mbrojtjes. E dim shumë mirë historinë se si u shkatrua totalisht baza industriale e forcave tona të armatosura. E dim shumë mirë se sa e vështirë ka qenë për të dalë nga humnera ku ranë forcat armatosura. Nuk ka nevojë të bëjmë shumë histori, por dim shumë mirë dhe diçka tjetër që sot i kemi kushtet dhe i kemi mundësitë që të ndërtojmë një industri e cila brenda kësaj dekade të na jap jo vetëm mbrapsht një aset të munguar të Republikës së Shqipërisë, pikërisht asetin e kësaj industrie, por brenda kësaj dekade të na jap edhe një kapacitet të ri të fitimit në aspektin financiar për të reinvestuar në forcat armatosura dhe për të reinvestuar në jetën e vendit. Më vjen shumë mirë që sot kemi edhe një ekip që është ndërtuar pikërisht për këtë. Jo vetëm ministri, por zëvendësministria Blerina, e cila ka lënë një pozicion pune shumë të respektuar në nivelet më të larta të qeverisjes së industrisë ushtarake në lindjen e mesme, pas një eksperiencë shumë të respektuar në një ndër kompanitë më të mëdha globale të ekselencës ushtarake, Leonardo në Itali. Kemi Dorianin që e kemi një aset të rëndësishëm, po që tani më ja kemi vënë në dispozicion pikërisht agjencisë së re të industrisë mbrojtjes. Kemi Ardin që por që i kemi besuar drejtimin e Kajos, që është ndërmarrja jonë e re kombëtare e prodhimit. Dhe patjetër edhe Engeledi, i cili ishte i pari që hyri në këtë grup të drejtimit të Ministrisë Mbrojtjes si menaxher, edhe as si dikush që ishte për të akomoduar diku dhe hajt po e çojmë zëvendësministër ke mbrojtja, se kështu ndodhte në të kaluarën, ku ta çojmë ke mbrojtja, marrim makinë, marrim celulare dhe të vi vërdall. Edhe kemi mbi të gjitha një filozofi të re në këtë drejtim për të investuar të gjitha këto kapacitetet të reja financiare në dispozicion të mbrojtjes për të marrë mbrapsht atë që investojmë. Jo thjesht dile blej dhe pastaj mbaj atje se jo s'kam mbajtje, jo po s'punon kjo, jo po s'ka pjesë këmbimi për këtë. Por prodhim. Dhe jo bëj kontrata përveç se për gjëra ekskluzive të cilat nuk
nuk bën as sens të mendosh të krijosh bazë prodhuese në Shqipëri me kompani të huaja, por fto kompanitë e huaja që duan të bëjnë biznes duke shitur për forcat tona të armatosura që të bashkohen si partner me Kajon dhe të prodhojnë së bashku, edhe për nevojat tona të brendshme, edhe për eksport. Ne do të jemi një vend eksportues i prodhimeve ushtarake brenda kësaj dekade. Ky është qëllimi. Dhe jemi në rrugën e realizimit duke parë se si po ecin edhe diskutimet me kompanitë të mëdha të ekselencës botërore që kanë shprehur gatishmërinë të na bashkohen në këtë aventurë të re. Ndërkohë që pa diskutim, qëllimi ynë është që të shfrytëzojmë industrinë e mbrojtjes edhe për të krijuar një bazë tërheqëse për vajza dhe djemë të talentuar, të specializuar, profesionistë që jo vetëm të mos largohen nga vendi, por dhe të kthehen nga jashtë, duke kontribuar në këtë industri, sepse do të kenë paga që do të jenë absolutisht dinjitoze dhe do të jenë absolutisht të arsyeshme për kërkesat e tyre. Thënë gjitha këto, dua ta mbyll duke nënvizuar faktin që edhe në aspektin e pronave të ushtrisë duhet bëjmë një hap të rëndësishëm për një kohë shumë të gjatë, shumë gjatë, ushtria shqiptare është zhveshur nga shumë prona në mënyrë spontane, në mënyrë kaotike, në mënyrë shpeshherë të pakuptueshme. Në ndërkohë që sot e gjithë ditën ushtria shqiptare disponon shumë asede të fjetura, të cilat janë aty për inerci, por që nuk përdoren dhe as nuk vjen në punë, as nuk lëshohen një situatë që ne duhet të adresojmë me të njëjtën filozofi. Ministria e Mbrojtjes duhet të bëhet qendër edhe e këtij aspekti, do me thënë e zhvillimit të pronave që nuk janë prona që do të përdoren nga forcat armatosura për qëllime ushtarake, por që janë prona të cilat janë të forcave të armatosura. Dhe filozofia jonë është që duke ndërtuar siç bëjnë gjitha Ministritë e Mbrojtjes së NATO-s, siç bëjnë të gjithë vendet e zhvilluara, duke ndërtuar partneritete dhe jo duke i lëshuar pronat për hiç asgjë, por duke qenë pjesë në këto partneritete, edhe në këtë drejtim, Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat Armatore të mund të marrin të ardhura, sepse ushtria sot kërkon shumë para. Edhe të gjithë po rrisin buxhetet normal. Por ama nga ana tjetër, ky territor, ky sektor, ky drejtim ka i potencial edhe për të bërë shumë para për ushtrinë. Pra, për të qenë të mençur në mënyrën se si investojmë taksat e shqiptarëve dhe për të krijuar një bazë prodhuese, një bazë eksportuese, një bazë administrimi të burimeve në mënyrë që të kemi një ushtri që të jetë vërtet një pikë referimi kombëtar, të jetë një aset i admirueshëm për të gjithë dhe të jetë një hapësirë ku cila do të shohë një të ardhme dhe të ketë ambicien që të bëhet pjesë e forcave të armatosura, qoftë me uniformë, qoftë me kapacitete që lidhen me teknologjinë, që lidhen me shumë shka tjetër që vjen nga jeta civile. Ju falenderoj shumë, me shumë besim dhe me shumë bindje që si sot shohim mbrapa dhe ndjehemi mirë për çka kemi bërë,
në fund kësaj dekade, kur të shohim këtë ditë ose këtë moment të këtij rrugtimi, ne do të ndjehemi shumë mirë sepse ushtria, Forcat Armatosura, Ministria e Mbrojtjes, gjithë sektori delikat i garantimit të sigurisë dhe të integritetit territorial dhe kushtetues të Republikës së Shqipërisë do të jetë vërtet një nga pikat më të shkëlqyera të gjithë kurorës vendit tonë. Shumë faleminderit edhe një herë tjetër, edhe me shumë respekt, me shumë mirënjohje për të gjithë ju dhe me shumë mirënjohje në mënyrë të posaçme për familjet tuaja, sepse në fund të ditës ju e dini më mirë se sa unë, po dhe unë di diçka që kur ne jemi në detyrë, barën më të rëndë edhe sakrificën më të posaçme, në fakt e kanë familjet tona, e kanë bashkëshortet, e kanë fëmijët dhe të afërmit. Kështu që me shumë respekt dhe mirënjohje për ta, ju uroj të gjithëve çdo të mirë, edhe ndjes që në një ditë të shtunë, megjithëse ju s'keni shtuna dhe djela, po në një ditë të shtunë ishit detyruar të dëgjonit fjalimin tim. Gjë që nuk e keni për herë të parë, jam i sigurt, edhe gjë që ju ndodh rregullisht kur hapni televizorin, po gjithsesi për sa kohë nuk kam dalë akoma në frigorifer, ndjehuni gjithsesi, domethënë mirë, se të paktën kur hapni frigoriferin nuk ju dalun aty. Shumë faleminderit.